Tërrosh, atë mos rosh, kjo është qështja. Më e lartë është valë të durosh. Hobe, si gjeta fati të tërbuar, atë të përbalish një ditë të turbut helmesh, me armë e fund që japësh, të vdesesh, të flesh, jëmo, dhe me një gjumë të mbarosh, çdo zemër, dhëmbje, mira të rënditje, që trupi prej natyres të rashëgon. A një qëllim që duhet dëshiruar me gjithë shpirt, të vdesesh, të flesh, e ndoshta të ndërrosh. Ah, këtu ngec, që të qëndra shohë në të zhumë vdekje, pasi në shkundet kjo poshtjellje e mortme. Kjo frik në qëndron, ja arsyja që aq e shat një jetë me mjerime. Se kur gjuron për buzjen dhe kam gjikun e botës, zullumin e shtypsit, për dhunën e krenarit, lëngimin e dashurisë së papërfillur, vonimin e ligjit, goshturjen e zyrtarit dhe shkelmet, çdo vlerë zemërqër nga të pavlefshmit merr kur mund të lajë. E sapim fare me një copë thike, kush vall barën ban e kush dërsin, rënkon nën një jetë të mërzitur, po vetëm të merrja saj diçka pas vdekjes. Vendit të pasbuluar nga s'na kthehet kur ulltari, na trullos vullnetin dhe vuam të ligët që po kemi, sa të hidhemi në ato që s'dimë. Kështu na bën dërgjegja në gjithë frikacak, kështu dhe në zyre gjallë e rezolutës së muret verdhet nga hija e mjetimit, dhe planet të mëdha e rëndësore ndalen për çan rrjedhjen dhe humbasin emrin e veprimit. Esh tani e bukur Ofeli, angjëll, në lutjet, mëkatet, mi kujto të gjitha.